Paguaj 18.000 euro për një foto. Kushërim, ke pyet njërë ti muhe, që janë të krimet e pasionit? Shko pyet Bilalin se që është krimi pasionit. Po po, se kur thash ty, si ishte ashtu, më thaj, për që janë të krimet e pasionit ti? Ja, krimi pasionit është që bo me Gjelanin, me Bilalin. Ja, ja, me Bilal Shehun, që shko registrohet si gruaja e ti. Tani e kap drejtësia amerikane e drejtësia shqiptare. Tani nuk shpon maj. Ponten, Viktor Ponten, për një shumë shumë më të vogël, e kryqëzoi drejtësia. Këtu është arsyeja dhe shkaku kryesor, sepse ju pengoni reformën drejtësi. Kjo është shkaku kryesor. Sepse ju doni me çdo kusht të përjashtoni opozitën. Sepse ju doni me çdo kusht ta keni drejtësinë durtuaja.